Lajsa të ndaluara, plazhet ku shkohet vetëm me varka. La Graciosa në Spanjë, njohur ndryshe si Ishulli I Thesarit. Ishujt La Veci në Francë, vende të shkrituara që kanë ruajtur originalitetin. Greqi, plazhi La Larja, një ishull që ka shumë mrekulli natyrore për të ofruar. Ishulli të dashuruarve në Kroaci ka formën e një zemre. Arkipelagu I Stokolmit përbohet nga 30.000 ishuj të ndryshëm.